Mos pjesmarrja e serbëve në votime për largimin ose jo të kryetarëve në komunat veriore mund të reflektohet në dialogun Kosovë-Serbi. Qëllimi ishte që Kosova të shihet si e paaft në menaxhimin e situatave në veri, kështu janë shprehur njohësit se është edhe politike në Prishtinë. Kurse Rada Trajković, këshilltare e ministrit të komuniteteve në qeverinë e Kosovës, u shpreh se bojkoti nuk ishte i mirë për interesat e serbëve që jetojnë në Kosovë. Organizimi i procesit votimi në komunat veriore në pamje të parë duket pozitiv për Kosovën, por medaljen e serbëve në votime u bë qëllimshme. Deklaroi profesori universitar Dritoro Arifi, sipas tij qëllimi është në dialogun Kosovë-Serbi të zhvillohet me ndërmjetësimin e BE-s, Kosova të dalë paaft në menaxhimin e situatës në veri. Megjithëse do duhet të gjenim një zgjedhje, nëse jo tani, ndoshta vitin e ardhshëm, por mospjesmarrja e serbëve në veri është e qëllimshme. Në një të ardhmen të afërt apo të largët, që do të shtihet se Kosova si e paaft për të menaxhuar situatën në veri dhe në një farë mënyrë në dialog të ketë marrë më shumë përparësi Serbia dhe serbët e veriut, teksoi Arifi duke shtuar se varet nga zhdërvjellja diplomatike. Se si Kosova do të arritë argumentoj situatën, ndërsa Rada Trajković, këshilltare e Ministrisë të Komuniteteve në qeverinë e Kosovës dhe kryetare e Lëvizjes Europiane të Serbëve nga Kosova, u shpreh për Radio Kosovën se bojkoti për zvendësimin e kryetarëve të komunave në 4 komunat në veri të Kosovës nuk ishte i mirë për popullatën serbe që jeton atje. Mendoj se bojkoti i serbëve dëmtoi vetë serbët, ndërsa populli më nuk është duke kuptuar asgjë. Serbët as nuk e kanë më vizion, teksa edhe liderët e tyre nuk mund t'u ofrojnë këtë vizion. Ata ja vetëm janë duke zbatuar urdhrat për të mbijetuar sot për nesër. Lisa serbe është duke përdorur pozitën në cilën ndodhet populli serb, e cila tani si asnjëherë më parë tërë ekzistencën e saj, e ka të lidhur me politikën e Beograd, duke dalë nga të gjitha institucionet në veri të Kosovës, dhe tërë ekzistenca e tyre financiare tani varet drejt për drejt nga Beogradi, theksoi Trajković. Ai gjithashtu fajsoi presidentin serb Aleksandar Vučić në leadershipin politik në Beograd për situatën e krijuar në veri të Kosovës, ndërkaq analisti Ertan Muaxhiri deklaroi se kjo situatë do të zgjasë disa muaj dhe s'do të vonojë në zgjedhjen e problemeve të reja. Qeveria ka vlerësuar se Kosova me organizimin e procesit votimit për shkarkimin e kryetarëve në veri i ka përmbushur obligimet e saj dhe ka kërkuar nga Bashkimi Evropian shtiheqje masave të vendosura kundrejt Kosovës.